Biseduam me mitropolitin për shqetësimet që shkaktoi premiera jonë tek disa besimtar ortodox. Sigurisht që kjo është një çështje ndjeshme dhe delikate. Dua të them që nuk ka një prononcim zyrtar, një deklaratë zyrtare të mitropolis deri në këtë moment që ne po flasim së bashku dhe për të respektuar sensibilitetin që ka shkaktuar shfaqja, ne do ta rishikojmë vazhdimsinë e saj.